Mbrëmjes së mërkurës ka shënuar mbylljen e fushatës zgjedhore për Partinë Demokratike në Durrës. I pranishëm ka qenë edhe kryepozitari Lulzim Basha, i cili nuk e ka fshirë optimizmin për fitoren e thellë, siç e ka cilësuar ai, ndërsa e ka vënë theksin edhe teshit blerja e votave. Këtë e di fare mirë, edhe ai që për 8 vite, Julian Balt, është shkaktari kryesor i vuajtjeve të nënave të popullarëve tanë, ndaj ditët e fundit. I është fërsulur me marifetet e vjetra, por e ka kotë. Le ta shohim njëri tjetrin sy, shikojni njëri tjetrin në sy, shikojni fuqin, shikojni energjin e pandalshme të ndryshimit që po vjen. Nuk ka forcë të ndalë, nuk ka pandët të ndalin, nuk ka korrupsion të ndalë. Nuk ka shitlerë e votash të ndalë. Ne e refuzojmë dhunën, por ne do të mbrojmë demokracinë me çdo çmim.